u rëmbyen në Kenya, konfirmohet se vajza italiane është gjallë. Deri para pak ditësh asgjë nuk dihej rreth fatit të vajzës italiane, e cila është rëmbyer nga disa persona të armatosur në qytetin Kilifit javën e kaluar. Është konfirmuar se Silvia Romano, e cila punonte për një organizatë jo fitimprurëse, është gjallë. Ky fakt është bërë i ditur gjatë një bisede telefonike mes një të dyshuari dhe bashkëshortes së tij. Një person që u bë dëshmitari minutave të tmerrit u shpreh për anca se ajo po bërtiste. Rëmbyesit e vullnetares italiane donin një shumë parash për ta liruar atë. Por Silvia nuk ishte para as telefon. Ata ishin të paktën 4 persona. Ne i ndoqëm, por ata filluan të qëllonin për të na mbajtur larg. Ne kishim vetëm thika, shprehet djali. Megjithatë, autoritetet kanë frikë se Romano mund të shitë terroristëve Al-Shabab në Somali. Policia e Kenias ka publikuar emrat e 3 të dyshuarve si autor të rëmbimit dhe ndërkohë kanë vendosur një shpërblim për çdo që ka informacion mbi vendodhjen e vajzës dhe të dyshuarve.